Mirë se erdhe në kanalin tonë, shikim të ekendshëm, nuk ja dola dot Amarda Toska rrëfen për abortin spontan. Pas shumë vitesh larg ekranit, Amarda Toska është gati për një rikthim në televizion, siç zbulohet nga intervista e saj me Orinda Hutën në podcastin Mam. Diskutimi mes tyre nxori zbuluar momente të veçanta nga jeta e saj personale dhe profesionale. Pas martesës me Ermal Mamaqin, shpesh përflitej për një shtatzëni të mundshme. Por gjithçka mbeti në kuadrin e thashethemeve deri kur Ami u tërhoq papritur nga Dancing with the Stars, një spektakël ku ajo ishte prezantuese. Në një rrëfim të hapur, ajo zbulon se në atë kohë ishte në muajin e tretë të shtatzënisë. Ishte pikërisht natën finale të Dancing dhe unë isha 3 muaj e shtatzën. Tha Ami, kjo ishte shtatzënia e parë e Amit, e cila nuk përfundoi siç pritej. Vetëm 2 ditë para finales, mjeku e këshilloi të kalonte në regjim shtrati për të shmangur komplikacionet. Ishte një vendim i vështirë, por e ndjeva që ishte i duhuri. Ishte sfidë mes dëshirës për të mbajtur shtatzënin dhe angazhimit që kisha në spektakël. Megjithse finalja përfundoi me sukses, disa ditë më vonë Ami mësoi se shtatzënia ishte ndërprerë spontanisht, nuk ja dola dot. Një ditë të bukur pata rrjedhjen e ujërave në mënyrë spontane, edhe pse e kisha bërë regjimin për mbi 2 javë dhe kaq. Kur ndjeva që më rrodhën ujërat thash diçka nuk është mirë, shkova menjëherë te mjeku dhe aty më tha që çdo gjë ka përfunduar. Ishte një tentativë për të shpëtuar një jetë, por gjërat nuk i kemi në dorë. Na lini mendimin tuaj në koment dhe për më shumë video interesante mos harroni të na bëni subscribe. Faleminderit për vëmendjen.